Buscaron más cara de que fue. Ya me tienes contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Buscaron más cara de que fue. Ya me tenés contra la pared. Pide una vez, pide dos, pide tres. Otra vez llegamos hasta 10. Bravo, vajza, bravo. Tani se ju shumë shpejt do mbaroni shkollën, do filloni punë në përdo. Okej, do shiko. Administratora. S'është di që, për shumë, oni shkjau, të emërot, kështu që quhet më, inspektor mjedisi dhe pyesh në Korçë. Inspektor, Në Korçë, drejtoresh, minon. Kemi Korçë këtu nga paso, djali, ema. S'kemi. Pra të, ja. Hajde. Aman, më vetëm të këngë të kepë, nerve të shikoçan, Një tjetër me atë, me të pirën. Një me të pirën, nuk e me të pirën. Korça ka një këngë me dashnore, tjera i ka gjitha me pije. Okej. Ose atë kur dilim nga Republika, të pirë, të bërë, s'ke, mirë, lere, s'ka gjë. Atyre, Ysen Gjikola, është emërup inspektor pyesh në Korçë. Edhe Gjikola në Korçë. Po. Edhe vamën e atje, Për ta gjetur të ne inspektor. godina, që na thot, lalke, për ma ka arë njëre, po, ka ditë që s'vjenë, bre, sa ditë ka 2 muaj. Ore, nuk e maj mend ta ke thonë jemi mëgjes. Okej. Edhe vamë, dhe ere para atje në institucioni, dhe mjedisi atje në pyjet atje. Roja, po, i di Roja si di njeri këto punë. Se Roja i flet gjitha bukur. Edhe tha, more këte, Ysen Gjikolën e një, unë, Tim që del, po për ty nuk unë asja. unë tha, unë emroj i vjetër të usdi gje, po 1 sekund tha, e vajti të rriti njerën atje. falë, Raqi! Raqi! E habi tenxerenë. Ka kohë që punon në këtë gjë. 2 muaj. Edhe rrogën e ka marrë dhe s'ka si ti. Tashi, rrogën e ka marrë, kjo si diskutohet. Faktin që se një Roja, të lutem, mund t'japësh orë foto se s'ka për talon me hyse, nuk e një. Kush je ti? 1 sekund. Kurse një Roja tha 1 sekund të pyesa se unë i vetër, jam tu kam 30 vite, po si dihet e më ka shpëtuar. Edhe pyetja te Raqin që thash. Unë jam tu që kur pyet kishin kaprojnë. Hapi një penxhere Raqi, mo çdo që vërtet është zotë. Ora këte Ysenin, ç'është ky më tha? Ka dal. Yseni ka dal. Ku po? Jo, mos di më gjë në fakt. Digjeni pak. Këndë filme ylli bukur në qel, lule plot me ves, eja po të pres. 10 sekundohet inspektori Ysen Gjikola. Në redaksin e emisionit Stop ka ardhur një denuncim për sa i përket Inspektoriatit Shtetëror të Mjedisit, Pyjeve, Ujrave dhe Turizmit Dega Rajonale Korçë. Sipas një informacioneve, më datë 1 mars të 2019-s është emëruar si inspektor në këtë inspektoriat zoti Ysen Gjikola. Mirpo, nga ajo ditë deri më sot nuk është paraqitur në punë, pavarësisht se paga ecën. Për këtë arsye, ndiqni kamerën e fshehtë e emisionit Stop, dita e parë e investigimit. Si ka dome? Mirë. Vjen Roja këtu? Po. Ysen Gjikola, këtu punon? Është inspektori i pyjeve? S'ka më intereson që të takoj. Se një. Ja të pysim dojnë. Okej. Erion! Ki shkërkon një inspektor, një Ysen Gjikola. I pyjarët. Ka ke ide fare? Të më ka thënë që është inspektor është dhe... Nuk e njini të? Qa po? Më falë, se pas ka pasur Raqi. Raqi e ka kytoni këtu, e pas ka pasur Erionaj. O Erion, më! Iq bre gjikundi, E kuptoj minon që, po pse nuk shkon punë, moro? Një sekund. Yseni shkon në punë. Një sekund, nuk është faj Yseni, se ndosha vetëm një ditë, ne, nuk e njihën shokët edhe bajtëm ditën tjetër. Po mos vazh Yseni nuk e di që e kanë fut këtë vend punë, minon. O për di Yseni gjaf kot. Ore, Ysen Gjikola, a e di pashatrin e Zotit, a je nga Veriuk me këtë mi emër, nuk e di, mund t'jesh edhe pe Korçë. A e di që ke fillu punë pyje? A e di që je inspektor ajo? A të bim qaf këtë? Vajtëm ditën tjetër pyetëm stafin bre këto. Ekonomiste, Unë e kam drejtore... marrë në të mërë se mirë koda, që duke i pas inspektorë ditë për ditë në punë, e po ne i vjedhin pyjet. Imagino me këto që s'kojnë fare. Problemi i madh është tash që e morën vesh ato.
Të korë që ndaj që, s'je ka kjo? Ajde, doni! Rëng, edhe, pyetën. Hajde pyetën Safi që të thoja. Ekonomistë, shef departamenti, në drejtorë, Asnjëri nuk e njihte? Jo. E njojmë, tha. Po s'është këtu sot. S'ka atë. Çfarë? S'është këtu. Sa ka? Po një 2 muaj që s'ka. Sa ka që shmëruar? 2 muaj ka, ç'ke në rregull atë. Po mos e ka me turp, mos ndoshta këto shokët e kanë. Ore, i ka folur njëri, po pse nuk vjen në punë, mo dikush një telefon tamam. Unë kam frikë që mos i ka dalë lotaria amerikane edhe. Po mos e ka kafshuar riu në pyll, po diun. Ore, ka ropi një arsye se shkon në punë aty. Se di, unë kam frikë se nuk e di fare asaj vetë që shemëruar. Sot ke stopje merr vesh. Edhe është i lumtur. Babi, pas ka filluar punë, babi. Smitën të ca legjenda urbane që ka të 2 punësuar, 3 punësuar në prisë ndërmarrje dyshim. Jo, një sekond, jo këtu në Maqedoni. Se ti e merr, po se kemi me ty, më nuk e kemi me ty. Në Maqedoni po themi. Dgjoj, mos vall ky punon në një punë tjetër. Ai ka të futet te kjo puna dhe te një punë tjetër, ti punë tjetër. Dhe ky 400 copash nuk do bëhet tani te një. Se çka gojë në kupiva ujë se u përtype. Po pi ujë çke. Po jo mos e po flisja ndërkohë. Prandaj mbajnë gotën këto, shtambën me ujë. Se mos ha fyti. Pra ki 2 muaj rrogën e ka marrë. Oh, zoti madh. Qeshtu djeg testat. Do më ja kur o Sandro Frangaj, po mos vjen 2 muaj më ma. E burr rrogën të më thonë se kështu. Po ç'ke u pi ujë? Po pi ujë, po. Ne kemi bërë me fjalë. Njëri flet, tjetri pi. Tjetri flet, tjetri pi. Ja, po po flas un piti tani. Jo, po kam etje, unë tash do pi unë. Një takimi me stafin. O, zot. O, sikur hëngër limon. Duke qenë se inspektorin Gjoleka nuk e gjetëm ditën e parë, atëherë erdhëm sërish sot, por as sot nuk e gjetëm. Madje kur pyetëm kolegët e tij, nuk dinin se ku ndodhej. E ke parë gjë kolegun tënd, Hysen Gjikolan? Kë? Hysen Gjikola, e njeh? Nuk e di sa unë Është inspektor. studio. A e njeh? E ke parë këtu? Jo. Çfarë punoj si e ti? Unë jam specialiste në drejtorinë e mjedisë. E njeh Hysen Gjikolan? S'njoh fare nga inspektoriati, lutem. Se s'jam mirë. Se mirë më fal. Nuk e njoh fare. Unë jam specialist i lejave mjedisore. Kuptoj, nuk i njeh Hysen Gjikolan. Jo, absolutisht. Nuk e ke parë si herë këtu? Kam dëgjuar si emër që ka erdhur në punë këtu, po nuk e kam. Në i ditë se ke pa. E njihni Hysen Gjikolan? Po më duket se është në Piorje këti. Është e Piorja. E ke pa në një ditë në punë këtu? Si jam përgjegjësun, jam. Si? Më thjesht po të pyes. Thonë që është jashtë shtetit, e vërtet është? Se di, po. E di. Në Xhdat ka ardhur urdhër emërimi inspektori Gjoleka. A shparaqitur ai në punë? Listë prezenca. Dhe me gjitha listë pagesa, për të arsye ju drejtuam zyrës së protokollit, si dhe burimeve njerëzore. Keni një urdhër emërimi të këtij personit? Kemi. Mund ta shikojmë pak? Marrëdhëniet financiare fillojnë në datën 1 mars. Nga ana e dokumentacionit, zoti Gjikola është emëruar. Por realisht nuk ndodhet këtu, sepse ne nuk e kemi gjetur. Tash nuk e di unë. Jo, një punonjës burime njerëzore kanë gjithë institucionet. Në përgjegjësi financës është edhe për. Burime njerëzore nuk ka këtu në ky inspektoriat. Mungon financieri. Aha. Është vetëm i komanduar nga Tirana, jo. Do lëvizë amerikane atje. Juristi prap nuk ka prap. Edhe ai komanduar? Po merrni më buri dhe një medali këtu që ta keni. Si ta marrim, ku ta gjejmë? Neve kemi në dorë. Po neve mirë na bëhet që t'ishim këtu të gjithë. Ti i protokollit, je vendali këtu? Vendalia. Hajde. Toke. Pash. Shiqy që të kemi ty këtu. Atje s'pas ka juristi jo, ekonomisti jo. Po që keni lënë që për këto institucione, O, mirë bëjnë kur shkon ty, pëse kur nuk shkon që ruan pyet, që duan për ta i që duan ekonomistin e. Ama si tha i roja, ato dru këtë fillim atje, janë këto që bëjnë kontrabandë, tha. I kemi mbledhur ca dru atje. Pa, mirë bëjnë. Nëse da, edhe di pse i mbledhin, a? Po qarë. Po qarë shvën diftotë. Që këtë qenë të soba, e shpori dimrit atje në... E si bot korqa dimrit, vajza, vetëm tym, A, qërën dhe këllije.
Në fakt është një alternativë ngrohje se s'ka, me çfarë ngrohesh tjetër? Me benzinë s'ngrohesh dot. Gazi ka vajtur sa frëngu pulën nese. Vajtëm tek kompetenti përsëri. O i tha, "Ama na jep një përgjigje." Dëgjoj tha edhe qeshte. Një letër tha me shkrim tha se me gojë tha. Ore na thuaj. Letër me shkrim. Një sekond, letër me shkrim nga Hyseni që justifikohet se s'kan punë apo letër me shkrim nga ne? Nga ne që na kthej përgjigje. Që pse s'të po vjen Hyseni. Kuptoni? Ndigjeni. Për këtë rast, erdhëm dhe u drejtuam zyrës së kryeinspektorit, zotit Umberto Toshi, por siç e shihni, nuk ndodhet në zyrë dhe sipas punonjësve të këtij institucioni na u tha që kishte një mbledhje të rëndësishme në Tiranë. Tani në këtë moment do të jetë mbledhje. Në Tiranë mbledhje me zëvendës kryeministrit. Megjithatë, ne patëm një komunikim me shefin e sektorit të këtij inspektoriati, zotin Erion Çelemeni, i cili na tha: Për çdo gjë, domethënë, drejtohu me shkresë zyrtare, të regjistrohet protokoll dhe do kthehet përgjigje brenda afateve ligjore. Është shumë mirë po. Tani, kemi pyetur disa punonjës të këtij inspektoriati, nuk e njeh asnjëri, nuk e ka parë asnjëri. Di që është emëruar, po se ku është se di asnjëri. Lis prezencën se duhet ta kemi. Jo, nuk e vendot në dispozicion, po tani. Se mos ndoshta kjo tregon që ai nuk ka ardhur, ka bërë ca mungesa. Çfarë mendon ti? Te mendon ti? Po ma hiq dyshimin, ma vë të. Tash unë të thash. Bëj shkresën zyrtare, protokolloje, do kthehet përgjigja për çfarë kërkon. Mund të paguhet një person i cili nuk jam paraqitet në punë. Nuk e ka penalizuar zotin Gjikola fakti që ka qenë ndër listën e të korruptuarve nga Ministria e Drejtësisë si ish punonjës i task forces. Të lutem më tepër, nuk të them dot gjë, nuk të jap dot informacion. Duke qenë se nga Inspektoriati Shtetëror i Mjedisit, Pyjeve, Ujrave dhe Turizmit Dega Rajonale Korç nuk na u dha një përgjigje për sa i përket inspektorit Hysen Gjikola, ne do të bëjmë një kërkesë zyrtare që na japin një informacion shkresërisht. Shkojmë. Përshëndetje. Filloj pa dashur të më dridhej dora, letrat që ti shkruaj o bën e kot, trupi mu bën ma ftoft se bora, biletë rodën 2 pikalot. Filloj pa dashur. Ja ku e përfunduam dhe shkresën zyrtare. E protokollojmë. E kot, trupi mu bën ma ftoft se bora. Shumë faleminderit, mirupafshim. Ja ku e morëm dhe numrin e protokollit 501. Shpresoj që ky inspektoriat na përgjigjet më parë se vetë zoti Hysen Gjikola të kthehet këtu. Ose ndoshta ai s'është fare këtu, ka marrë llogari amerikane. Digjoj se ku ndodhet inspektori Hysen Gjikola? Nuk e di. Okej, të përshëndes. Pra ishte krye inspektori Umberto Toshi. Të lutem zoti Ymer e kishte. Umberto morti që ke këtë Umberto, krye inspektori. Të lutem, risparmi la carta, na sjell edhe një pse vjen Hysenin punë. Tani ai tha është emëruar. Të lutem mos na harxhoni me shkresa se po na digjen pyjet, po na presin për letër. Thaj këtu se jo, tash letër ka se pyet janë prerë nga druri bëhet letra ti e di shumë mirë. Për momentin tha Hyseni, për momentin Hyseni nuk është këtu. Me det, Hyseni. Hyseni ndoshta nuk e di fare që është emëruar atje. Ndoshta ky ka lënë punën dhe ja ka lënë rrogën kotore, po them, ndoshta ky s'do të vi më. E di kush është problemi që pse e transmetuam, le ta themi cop. Që nuk është problemi që një Hyseni sot apo një Hysen po merr rrogën pa vajtur atje. Ose një Hysen tjetër që ju tregojmë nesër, ose njëri tjetër se jo Hysen, që është në punë dhe ai me rrogën kot dhe vjen bën masterin në Tiranë. Iç nga Erseka në Tiranë, ai edhe është drejtori i sjelljes atje. Po, nese, muhabet e tjera. Po më fal. Problemi është që ore ke ujësjellsi atje kush bën shërbimet. Ore pyet kush i ruan, kush inspektori shikon. Po si ishte ky uji, ky pyje dhe ky dritave, ky kush është atje domethënë? Ja gazetarët e sopit do je, kush do je? Shpungje ti kush është atje. Po fal, qofse ikën ujë në Korç, këto të Korçës duhet presi derisa të vikë nga Tirana që mbaroj masterin? Ka tha i drejtori i sjelljes së Sarandës. Ka prerë 3 ditë ujë, thas më mori njërin në telefon që pse s'kisha ujë. Po jemi populli but. Bra, okay. Tani aty e di kë vuaj më shumë unë. Për Arushën dhe Ariun që s'ka më pyje, po. Jo për këta që s'ka inspektor. Atyre ju bë na habitati, po këta në rregull janë. Ta kam thënë ti se shnojnë aty në Korç. Në ardhë, kufirin andej me Maqedoninë. Me Gërkun. Një ta marrë me piramidën këtë djemë të tanë, nga këtu, e shpunja 2 kilometra ma andej. E futën në tokë greke. Po, në tokë greke. I morëm greku 2 kilometra tokë. Pyll! I filluan bampe. Piramidën E sa greku, më shpyllos një zonë për nuk...
Jo, famore, si afër piramida. U ngrit një grup, një komision, e shpun piramidën prap ku ishte. Po, sa i hëngrën pyllin, pa pasaj ta marrin. Na, qëndroni aty. 067 220 88 88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.